Një djalë 7 vjeçar në Florida është cilësuar si hero, pasi notoi për mbi një orë për të kërkuar ndihmë, kur motra dhe babai i tij u tërhoqën nga një rrymë. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Steven Pust ankoroi varkën e tij në lumin St. John's në Jacksonville të Floridas, që dy fëmijët e tij, Kate dhe Abigail, të notonin. Krejt papritur, Abigail u tërhoqën nga rryma, e cila ishte shumë e fortë. I ati u hodh që ta ndihmonte dhe i tha Kate që të kërkonte ndihmë, ndërsa përpiqej të arrinte vajzën e tij, e cila kishte veshur një jelek shpëtimi. Unë i thash ati se e doja sepse nuk isha i sigurt se çfarë do të ndodhte, tha Steven. Voglushit i u desh që të notonte për një orë për të arritur në breg. Sa po preku tokën, ai vrapoi në shtëpinë më të afërt për ndihmë. Ndërkaq babai dhe motra e tij ishin në rreth 3 deri në 4 kilometra larg vendodhjes së varkës dhe u shpëtuan nga departamenti i shpëtimit dhe zjarrit në Jacksonville. Ne jemi të lumtur të themi që të tre janë rikuperuar dhe janë mirë. Ne nuk mund të kërkonim një rezultat më të mirë, deklaruan autoritetet.